Përveç arsimit të lartë publik dhe jo publik, do të ketë edhe institucionet të arsimit të lartë të pavarura. Lajmin e dha ministrja e arsimit e Viskushi, pas mbledhjes së qeverisë. Vendimi sotëm, sipas saj, plotëson statusin e institucionit të arsimit të lartë në Shqipëri dhe rrit cilësinë e tij. Stakaq Kushi u bëri thirrje studentëve të aplikojnë për bursa studimi në bazë të tre kritereve të vendosura. Ky vendim që ne kemi marrë sot, jo vetëm që përmbush kuadrin ligjor, por është në përputhje edhe me strategjinë kombëtare të arsimit, edhe me strategjinë kombëtare për shkencën dhe inovacionin, dhe gjithashtu i jep më shumë fleksibilitet institucioneve të arsimit lartë për sa i takon menaxhimit financiar, edhe për procesin e mësimdhënies, por po ashtu dhe për procesin e kërkimit shkencor. Gjithashtu duhet theksoj që këto institucione nuk do të kenë qëllim fitimin, pra do të jenë jo fitimprurse, dhe të gjitha të ardhurat që krijohen nga veprimtaria e tyre do të përdoren për të përmbushur misionin e institucioneve të arsimit lartë. Ndërkohë që e kemi konsultuar, këtë vendim kemi punuar gjatë, e kemi konsultuar edhe me përvojat në vendet e tjera, e kemi konsultuar edhe me ministrit e tjera, me ministrin e drejtësisë, me ministrin e financave, e kemi konsultuar me konferencën e rektorve dhe kemi marrë sugjerime nga universitetet në Shqipëri, të cilat i kemi reflektuar dhe janë tashmë të gjitha brenda këtij vendimi. Unë besoj që me këtë vendim ne jo vetëm që e plotësuam atë kuadrin ligjor të arsimit lartë, por besoj që ky vendim do të jetë një kontribut për të patur edhe më shumë fleksibilitet, siç e thash pak më parë, por edhe për të rritur cilësinë e arsimit lartë dhe për të përmbushur të gjitha ato prioritete që ne kemi vendosur. Ndërkohë, desha ta shfrytëzoj këtë dalje sot edhe për t'i bërë thirrje studentëve që të aplikojnë për bursa studimit, të cilat ne tashmë kemi shpallur me anë të një thirrje të hapur për të gjitha universitetet e vendit. Qeveria ka miratuar gjithashtu vendimin për të dërguar në parlament një projekt ligj sipas të cilit do të vlerësohen me grada honorifike, ushtarake, sportistët elitar të vendit. Vendimin e njoftoi ministri i mbrojtjes Niko Peleshi pas përfundimit të mbledhjes së qeverisë. Fjalë për vendosjen në ligj të gradave honorifike për sportistët elitar. Natyrisht ka një renditje dhe nivele të ndryshme gradash, nga grada koronel, nën koronel dhe deri në nivelin e poshtëm grada major, që në varësi të rezultateve në kompeticione ndërkombëtare, olimpiada, kampionate botërore, kampionate europiane apo lojra mesdhetare, e përfitojnë këtë gradë. Sportistët e mbajnë gradën honorifike dhe natyrisht edhe të gjitha përfitimet financiare që lidhen me të do të thotë paga për gradë, një lloj ekuivalente pra me ushtarakët aktiv derisa dalin në lirim sipas moshës, të daljes në lirim sipas gradës për të gjithë ushtarakët.